Ministrin mbrojtjes së EU Maqedonë si ka deklaruar si një sulmin që është në Serbisë si kur ai në Banjsk vitin e kaluar, mund të përsëritet. Përderisa Radojčić dhe grupi i tij vazhdon të jetë lirë, përderisa nuk ka një llogaridhënie nga Serbia, ne konsiderojmë që mund të ketë sërish sulme të tilla. Ne përgatitemi që të ballafaqohemi me çdo rrezik. Jemi të gatshëm që të mbrojmë territorin dhe qytetarët e Republikës së Kosovës, ta Maqedonci. Ai ka thënë se një numër i madh i pjesëtarëve të FSK-s kanë qenë nga komuniteti serb, por sipas tij ata u detyruan të largohen nga presioni i strukturave serbe. Ne kemi pasur një numër të madh të pjesëtarëve të FSK-s që kanë ardhur nga komuniteti serb, por fatkeqësisht një numër i madh i tyre u detyruan që të lërë ushtrinë e Kosovës si pasojë e presioneve që ata dhe familjet e tyre kanë pasur nga strukturat e sigurisë në Serbi, a Maqedonci. Ministri ka shtuar se nuk ka ligj brenda Ministrisë së Mbrojtjes që ndalon kryerjen në një punë tjetër për pjesëtarët e FSK-s, po ai shtoi se është duke bërë përpjekje që pjesëtarët e FSK-s ta kenë fokus primar FSK-n. Me ligjet e rregullore të brendshme që i kemi pjesëtarët e FSK-s lejohen që të kryejnë dhe punë të tjera, nuk është diçka e re, edhe në vendet e tjera ushtarët kryejnë dhe punë të tjera. Unë do të bëj përpjekje për krijimin e mundësive që ata të kenë fokus primar FSK-n, sa Maqedonci.